Kini dokumentat Kosovës? Të javni? Unë jam të apliku... Unë të premtu te që kemi me nxerë. Kemi një takun e të Amerikës, manena. Duhesh me hekt Maqedoni se slojnë Amerikanë trinë në shtetësi. A di pse se ti t'i kështë posë të letrat e Kosovës, a di so kështë dhezë? I ka gruja emi, ka edhe ta shumë përnime për me sasoj, i kom apliku, po kanë thonë që kanë me midhonë pak shtu solemnisht. Bash një pytje, të kështë qenë, te ma dëranë në Shkop? Gjithë kundë. Okej, nëse veç e kështë gjithë një emision, dhe me thonë prej emisioneve të Kosovës që i njufem, cilin e kështë përgjithë te ma dëru? O, Robin, veç me e këtë qafë se më ka mytë krejt, më ka mytë, prej kur u paracit, kjo mu më ka naru krejt. Kështu që... Nuk e besaj. Nëse jene heris mund të vi, me të zavendësa. Me të zavendësu. Kam një u këmë qenë edhe njëjtë pianon, edhe i kom një 3-4 kongës që këmë kënu aty, edhe halojnë dhe gjaj, qa shmirë pa të në tinglu, dhe realizimi mirë, edhe mo pytje, kërë më ka hi me asë i pytje, u pa ta shkri të bu Mohabet, njëjtë edhe të Gjanoni, që ashtu do sene i këmë të regu që se kanë ditë mi minëzera, për këmë të këtë në varët një moderatorit. Kjo late night show në këtu, spontane në ma shumë senet, po, që apo du me pytu në avnin edhe një pytje të letë, a e ke njësë mas pari me knu, a të rekë kështu në moderator, kone ki ma profesion ma të vjetër? Kur isha i vogël? Dikur? I mëshe isha ka njerë kështu adent morteve gitarës. Të i rogë gitarës. Dhe mëra gitara u thy edhe janë isa me këtë. Parës këmë po të bu gëzuar. Hajde gëzuar. Me uj parës më doke se... Bash. Si smu dë qysh. Arsim dartë më shtishin me kënu. Po zdi pse kur s'kom dasht me kënu. Edhe... Kom shkru... Tash po kompozoj kove të fundit edhe po kënoj për qef. Miki edhe dy kom e kënu një kangë. Qeti Robert. Qeti Robert. Po, qeme njerë, po jo, vi bira sa dush. Avni ju ma ka bu kongën, bashk me Eli Mollaj. Njëm. Vetëm një mesaj. Letë jetë si shkas, shkruaj dhe në fund, arsien të di, vetëm një mesaj. Pa holësi e pres. Tërërërërëm, të më gjuhën e orkestrës, të më zdi qa me bu. Shqitë me nga hek. Erjona. Po, e kom dhe gjuhë, Bile Bash është kongë e mirë, edhe kemi ndi shumë kompozime që jënë bu në bazë teksteve tua që i ki bu të edhe me të vërtit kishë talenta se të i bonone. Më kanë thonë për para të ashtë të ndi.